Por për shkaq të sigurisë, neve na erdhi lajmi që nuk mundemi me kalu kufinin me armatim. Edhe u kthyem në Zvicër. Me të thënë vërtetën, pas 3 muajve, do thotë në prill të 92-shës, unë jam kthyer në Kosovë. Edhe jam kthyer me një qëllim që atë përvojën që kisha përfituar për 30 ditë, edhe si një ushtarak, edhe në ushtrinë e Jugosllavës që e kishim shërbimin të krym, edhe një përvojë të suksesshme prej këtyre oficerëve të edhe lirisht më i thirrë se herojt këtyre vullnetarëve që ishim, që me përkushtim të plot na stërvitën e na afsun, që kemi marrë komplimente të mëdhuna për një muaj, thotë një pjesë e madhe oficerët na kanë komplimentu që ushtari shqiptar nuk ka mujt me arrit ata që ka keni arrit ju për një muaj ditë në ato stërvitje. Me thonë të vërtetën, në 92-shën unë jam kthyer me një qëllim për me i stërvit grupet vullnetare në Kosovë, ata që e kanë pas vullnetin. Si për çudi, me familjen Markalleshi, e cila i ka dhonë 4 dëshmorë në rezistencë, edhe që si një familje që i ka thirë lirisë që 100 vite. Do thot me aktivistin Dod Leshi, kemi fillu aktivitetet zbashtu me ta. Po me thonë të vërtetën, krimineli Milutin Prashevich, i cili u vra në fshatin Ramoc, edhe u bo masakra mejes Enkas bashkë shkaku i vrasis këti krimineli. Aje kishtë e bon hapun për para në të lokalitete ku ne lypshim tri për me i stërvit. Vazhdu me zotin Dod Leshi, por aji ishte edhe një aktivist edhe ju reziku me thanë të vërtetën siguria ti edhe aji u largu. Më ka nejt afer edhe një, do të thot, ushtarak që ka marë pjesë edhe në koshare, Gjafer Kida i Cërmjanit edhe Mal Haziri i fshatit Gërgoc. Edhe me ata kemi tentu, atë sa kemi mujtë për me i stërvit grupet rinore, por me thonë të vërtetën, mund atë kohë, vlavë jim, pasi që ishte krytari në ndegës lidhës demokratike, ra në, si me thonë, në torturë, në dhurnim të këti kriminelit. Edhe aty atërë, do thotë, janë darë rrugët, edhe nuk kemi mujtë për me mujtë me i stërvit edhe me pas shtabe, që taman me kryat atë punën e përvojnë që e kishim marrë në Shqipëria së kohë.